Fëmijët që urritën nga prindër të parë si muar kanë më shumë gjasa të jetoj në varfëri kur të jenë në mosh madhore në krasi me fëmijët e tjerë që rritën nga prindër të arsimuar. Si pas të dhënave të Eurostat, Shqipëria kishte përqindje të lartë të rinjve, nga mosha 25 deri në 28 vjeç, që rrezikojnë varfërin për shkak të trashëgimisë së ulët arsimore të prindërve. Në vitin 2019, shkala e rrezikut nga varfëria në Bashkimin Evropian ishte më shumë se 2 herë më e lartë për të rriturit. Prindërit e të cilëve kishin një nivel të ulët arsimimi, sesa ishte për të rinj të prindërit e të cilëve ishin me arsim të lartë. I njëti tregues ishte 12% për të rinjt që kishin prindër me arsim të mesëm. Përqindja njerëzve në rrezik të varfërisë që kishin prindër me nivel të ulët arsimor ishte më shumë se 20% në 10 shtete anëtare të Bashkimit Evropian. Arsimi dhe pasuria ka një lidhje të fortë. Vendet që kanë prosperitet ekonomikisht fillimisht kanë investuar fort në sistemet e tyre arsimore. Të tilla modele si Korea e Jugut dhe Singapori dhe Tajvani në fillim të viteve 60 kishin një popullsi të re në mosh, të cilën e orientuan drejt arsimit në të gjitha nivelet. Pak dekada më pas, vendet morën përfitime nga dividendi demografik dhe sot janë në krye të listës e vendeve të zhvilluara. Një familje arsimuar ka më shumë shanse të orientoj fëmijët tek e njëjta rrugë dhe gjithashtu ka më shumë mundësi financiare në dispozicion për të përballuar nevojat e shkollimit. Prandaj gjithnjë e më shumë pabarazit shoqërore po reflektojnë pabarazit në arsim. Në Shqipëri ky kontrast u vë re gjatë pandemisë së COVID-19, ku fëmijët nga familjet e varfra humbën mundësinë për të ndjekur arsimin në distancë pasi prindërit e tyre nuk kishin mundësi financiare për t'i pajisur ata me tableta dhe internet.